Mirëmbrëma, ky është edicioni qendror i lajmeve këtu në Radio Televizionin Ora News, institut kryesor. Rama sfidon opozitën për zgjedhjet e ardhshme, deklaron në kuvend se takimi me Metën ishte për të diskutuar si do të ndërtohet fitoria e të majtës në 2017. Prokuroria e Durrësit vendos sekuestro preventive ndaj pronës 45.000 metra katror në gjirin e Lalzit, dyshime se u përfitua përmes falsifikimit të dokumentave. Parlamenti përfshihet nga debati për importin e mbetjeve, opozita do ta votojë kundër LSI shpreh mbështetjen PDU e paqartë, ambientalistët në protest. Zbulohet një punishte drogës në ishë, ndodhe vetëm 3 km larg pistës ku ul avion italian merre në pyetje 13 punëtorët. Vogëlushi shqiptar 6 vjeçar manit gjithë botën letër Obamës për të birësuar sirianin e vogël që u shndërrua në imazh të konfliktit. Kryeministri Rama zbuloi në parlament të temën e takimit që pati një natë më parë me aleatin e tij në qeverisje Ilir Meta. Duke iu drejtuar demokratëve, Rama tha se fitoria e zgjedhjeve të ardhshme dominoi bisedën mes dy drejtuesve të koalicionit qeverisës. Kryeministri u rikthye në parlament gjatë pasdites për t'i dhënë përgjigje kundërshtarëve të ligjit të mbetjeve, ndërsa pati edhe një mesazh për ambientalistët që protestuan jashtë sallës. Strategia për fitoren e zgjedhjeve të vitit të ardhshëm ka qenë tema e takimit të gjatë që kryeministri Rama pati një natë më parë në zyrën e tij me aleatin në qeverisje kryetarin e parlamentit Ilir Meta. Kryu i qeverisjes zbuloi vetë temën e bisedës në sallën e parlamentit për t'u shuar kureshtjen demokratëve. Meqë kishte merak takimin tim dje me kryetarin e kuvendit dhe aleatin, po them që s'ishte as për mbetjet, as për kanabisin, dhe as për gjithë tjetër. Po ishte për të diskutuar si do të ndërtojmë fitoren e zgjedhjeve tashme. Kur ta mbarojmë diskutimin, do t'ju njoftojmë për dhimbjen tuaj, edhe ju të flini mendjen se jeni bërë kaq qesharak sa dukeni si një komshi që thotë mua s'më merr njerëj, po inshallah po ndahen komshitë mi që të më marrin ndonjëri prej tyre. Kryeministri Rama u rikthye në parlament gjatë orëve të pasdites për të mbrojtur ligjin e mbetjeve, duke i kthyer përgjigje kundërshtarëve të djathtë, por edhe të majtë, që akuzuan në fjalimet e tyre për bashkëpunim me mafiozët në kurrizë të mjedisit shqiptar. Është e qartë që mafia nuk punon me qeveritë për të ricikluar letër, nuk punon me qeveritë për të ricikluar karton, nuk punon me qeveritë për të ricikluar plastik, nuk punon me qeverit për të ricikluar metalet leta. Mafia punon me qeverit për të ricikluar predha dhe për të vënë në punë fëmi dhe gra si fatkeqet që vurin punë qeveria jote. Dhe ndërsa jashtë parlamentit, ambientalistët u rikthyen protestave që nisën para dite kundër ligjit të mbetjeve, Rama pati edhe një mesazh për ta. Pjesa më e madhe e ambientalistëve, profesionist, jo e sharlatanëve ambientalist, që sot jo nuk janë atje për të bërtitur, dhe jo nuk janë kundra, po e mbështesin këtë ligj, është pikërisht sepse është bërë një diskutim shumë i thellë për këtë çështje. Ligji i importit të mbetjeve shkaktoi debate të gjata në sallën e parlamentit, ku kundërshtarë të draftit të ndryshuar nuk ishin vetëm demokratët, por edhe deputetë të majtë dhe aleatë të mazhorancës. Ligji për mbetjet zuri orë të tëra diskutimi dhe debatesh mes mazhorancës dhe opozitës. Edhe pse kur ishte në qeveri miratoi një ligj pothuajse të njëjtë, Partia Demokratike ka kundërshtuar nismën, duke e cilësuar sa ajo vjen si lobi mafjes së lidhur me pushtetin. Jo se jemi kundër biznesmenve dhe bizneset të riciklimit, asë jemi kundër atyre fukareve që për buk në gojës janë detyruar të punojnë me plerat e qeverisë, por do votojmë kundër këtij projekt ligji, sepse sot më shumë se kur jemi të bindur që ky është një projekt ligj i ardhur nga mafia. Më jashtë ishte deputeti socialist Ben Blushi, i cili tha se vendi po qeveriset nga një grup biznesmenësh. Nga nesër, kur ky ligj të vi fuqisë, ju do e votoni sigurisht, ju do e votoni padyshim. Ka vetëm një mundësi, qytetarët e Shqipërisë kalojnë rrugëve edhe plerat që u hedhin mbi kokë. Ky është një ligj i blerë, i sponsorizuar. Ky nuk është një ligj që vjen për shkak të vullnetit. Ligji u mbrojt nga iniciatori, kryetari i Komisionit të Veprimtarisë Prodhuese, Eduard Shalsi, i cili diskutimet i cilësoi furtun në Gotë Bosh.
meriton të diskutim shumë të fort menaxhimi i mbetjeve në vend. Ky do të ishte leitmotivi i debatit dhe jo fortuna në got. Ligji i propozuar, ju thash dhe fiksojni, iniciatori për shumë i mirë nga i që propozova. Qëllimi ka qenë që në rrethanat e reja të krijuara dhe në pritje të implementimit të disa projekteve të cilët tani kanë marrë rrugë, dhe përmenda 3-4 bashki, të japim oksigjen dhe industrisë riciklimit. Lëvizja Socialiste për Integrim e mbështet iniciativën ligjore. Kryetari i grupit Petrit Vasili rilexoi dhe njëherë amendamentin që i jep shoqërisë civile mundësinë e mbikëqyrjes së procesit të importit të mbetjeve. Qoftë një fakt i vetëm, qoftë një devijim i vetëm, qoftë një analizë vetëm e manipuluar, qoftë një kontejner i vetëm i cili do përpiqet të fuste një veturim tjetër për tjetër, apo të një seri dëgurish tjera që lidhe me zbatimin e ligjit, do të ishin një motiv i mjaft për të anulluar njëre për gjithmonë këtë ligj e për të thënë që shteti shqiptar është e pamundur që ky ligj apo dhe ligjet tjera të zbatohet ashtu si shkruan. Ndryshe nga LSI, aleati tjetër, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, mund të ndahet nga majoranca për këtë nismë. Ky ligj ndoshta nuk është i keq, por është një premtim i pambajtur. Ndaj unë, me votën time nuk mund të miratoj dot një ligj të tillë. Përgjegjësim për ta kaluar apo kundërshtuar le t'ia lëm kësaj qeverie dhe gjyqtarëve të kanaçeve. Meqense të gjitha palët refuzojnë që këtë ligj ta kalojnë me një referendum që do të ishte zgjidhja më e mirë. Qytetar, ambientalist dhe aktivist aleancës kundër importit të mbetjeve zhvendosën protestën e tyre përpara parlamentit për të kundërshtuar miratimin e ligjit të majorancës. Protesta u shoqërua me tensione, ndërsa aktivistët tentuan të bllokonin hyrjen e parlamentit me kontener mbetjesh. Protestuesit janë ende duke protestuar edhe në këtë moment përpara parlamentit. Alianca kundër importit të mbetjeve. Ambientalistë dhe qytetarë zhvendosën protestën e tyre për para parlamentit, ndërsa në sallë deputetët po debatonin për ligjin e ndryshuar. Sipas qytetarëve, ndryshimet e reja në draft nuk janë bindëse. Ata duan të miratojnë një ligj për të përfituar për veten e tyre. E gjitha kjo të çon në një rezultat shumë të thjeshtë, që plerat e vërteta nuk janë në krep të Rodonit, por janë në parlamentin e Shqipërisë. Ne do të sjellim sërish në treg, se kështu më vjen ta them, sërish 65.000 firmat që u mblodhën disa vite më parë. Aktivistja e drejtave të njeriut Elsa Ballauri nuk hezitoi ta konsiderojë prepotencë qendrimin e qeverisë që nuk dëgjon zërin e qytetarëve. Kjo prepotencë qeveritare, them drejtën, duhet pushoj. Nuk është thjesht një veprim teknik që ne po bëjmë, që të ndalojmë plerat, të ndalojmë mbetjet të ardhur nga Evropa, sepse me një arsye shumë të fortë se ne kemi një Shqipëri të ndotur. Sipas protestuesve, arsyet për t'i thënë jo importit të mbetjeve janë të shumta. Të mbys është të mbyturin akoma në lumë. Ne kemi mbetje të tjera tona që nuk i menaxhojmë dot dhe kjo është një ndër pikat kryesore pse ne nuk duhet jemi dakord që këto plerat futen në Shqipëri. Aktivistët e tuan të ndalin edhe deputetë hynin në sallë duke kërkuar t'i bashkojnë protestës së tyre. Po të kishte shkëmbim barabart po. Shkëmbim çfarë do të thotë? Se me një pjesë të politikës shqiptare ta ndrojnë me meturinat. Qytetarët paralajmëruan se protestat e tyre do të vijojnë ndërsa këmbgulin në riaktivizimin e referendumit. Me kërkesë të prokurorisë, gjykata e Durrësit ka vendosur në sekuestro paraprake 45.000 metra katror trua në gjirin e Larzit, e në të cilin do të ndërtojë resursi turistik nga biznesmeni libanes Fadimitri, pronë të cilën gjykata e Durrësit ja ka njohur palë Selçunit. Organi akuzës dyshon se kjo pronë është shkaku i plagosjes së biznesmenit, ndërsa nga verifikimet e deritanishme ka dyshime se shteta si Selçuni e ka fituar atë me dokumente të falsifikuara. Pas këtij vendimi mbi këtë pronë nuk kryhet asnjë veprim, derisa gjykata të dalë me një konkluzion përfundimtar për mënyrën e përfitimit të saj nga shteti shqiptar. Gjykata e Durrësit ka vendosur sekuestro paraprake në pronën ku do të ndërtohej kompleksi turistik nga kompania e biznesmenit libanez në gjirin e Lalzit. Vendimi është marrë pas kërkesës së prokurorisë së Durrësit, e cila ka dyshime se prona që është njohur me vendim gjykate, shtetasit Pal Selçuni, është fituar me dokumenta të falsifikuara. Organi akuzës ka bërë medije se nga hetimet e deritanishme rezulton se Pal Selçuni është bërë pronari trualit 45.000 metra katror
me një vendim të gjukatës së Durrësit të marrë më 25 mars 2016. Gjithashtu me vendimin e marsit, gjukata ka urdhëruar Bashkinë e Durrësit të kryej veprimet përkatëse në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme për të njohur këtë shtetas pronar. Kjo pasi Selçuni kishte kërkuar pronësinë e kësaj sipërfaqe me pretendimin se e posedonte këtë tokë prej 20 vitesh. Organi akuzës bën me dije se hetimet në lidhje me këtë pronë nisën menjëherë pas plagosjes me mjete të forta të biznesmenit Fa Dimitri, i cili ka një kontratë me shtetin shqiptar për zhvillimin e pronës së njohur Pal Selçunit. Prokuroria e Durrësit ka nisur veprimet hetimore mbi regjimin e pronës në zonën e Draçit në ishën të Durrësit, e cila dyshohet se ka shërbyer si shkak për goditjen e biznesmenit Fa Dimitri. Nga aktet e administruar rezulton se Selçuni në vitin 2011 ka pasur një konflikt fizik me disa shtetas të tjerë në pronë kufitare për pronësin mbi terrenin objekt shqyrtimi gjyqësor. Po ashtu, hetimet kanë nxjerrë se konflikti i këtij shtetasi me biznesmenin amerikano-libanez Fa Dimitri ka nisur që në vitin 2014, sipas organit të akuzës. Po në këtë vit, shtetasi shqiptar Pal Selçuni ka bërë një padi për pushtim toke kundër arabit Fa Dimitri, administratori kompanisë Omnix Albania. Prokuroria e Durrësit në atë kohë vendosi mos fillimin e procedimit penal për shkak se Omnix Albania SHPK ka një kontratë qiraje me shtetin shqiptar për shfrytëzimin e kësaj sipërfaqe toke. Për të paktën këto dy raste, Prokuroria e Durrësit ka krijuar dyshime të arsyeshme se në procesin gjyqësor civil për njohjen e pronës, paditësi Pal Selçuni ka paraqitur dokumenta të falsifikuara, duke pretenduar se ka poseduar pronën pa shqetësim për një periudhë 20 vjeçare. Sipas akuzës në këtë gjykim, kanë qenë si Pal ndërgjyqëse, Bashkia e Durrës dhe Avokatura e Shtetit. Rezulton se në seancën përfundimtare në mars të këtij viti, kanë munguar Bashkia e Durrësit dhe Avokatura e Shtetit. Në këto kushte, ku palët e interesuara nuk kanë ngritur pretendime për shkak të mungesës së tyre, gjykata e Durrësit ka vendosur të njohë shtetasin Pal Selçuni si pronar të pronës në objekt shqyrtimi. Gjithashtu rezulton se kundër këtij vendimi nuk është bërë ankim nga palët ndërgjyqëse dhe vendimi ka marrë formë të prerë. Prokuroria e Durrësit do të shqyrtojë arsyet e mungesës së palëve ndërgjyqëse dhe mungesën e ankimit mbi vendimin e njohjes së pronës në emër të shtetasit Selçuni. Punimet e kuvendit nuk është gënyen as sot atë kategori qytetarësh që e presin me kuriozitet kacafytjen e radhës me skrerve të lartë politikës. Midis kryeministrit Rama dhe paraardhësit Berisha është zhvilluar një dueli ashpër replikash dhe akuzash të forta për drogën dhe biznesin. Ligji për importin e mbetjeve ishte në rendin e ditës për diskutim, por kanabisi dhe klima e biznesit, pas largimit e investitorit amerikano-libanez, e ktheu seancën parlamentare në duel replikash të ashpra mes kryeministit Rama dhe paraardhësit të tij Berisha. Dhe besoj që midis fotokopjeve që flasin këtu në emrin tonë Sali, ka mundësi të qetësosh pak që të vazhdojun, se ty s'të ndërpreu njëri, dhe raportit guardës... Lutem qetësi, mos bëni zhurmë. Deputeti Partisë Demokratike kërkoi ndihmën e NATO-s për të mos lejuar atë që Berisha i quajti fuqizim të ISIS nga kanabisi në Shqipëri. Thirrja e Aleancës Atlantikut të Veriut me urgjencë të marrë në analizë gjendjen e drogës në Shqipëri, sepse ky vend në rast se nuk ndërhyhet me urgjencë në këtë situatë, ju garantoj se shumë shpejt do të jetë një financuos i madh i terrorizmit ndërkombëtar, i ISIS radhëpar. A nuk isha unë që të denancova këtu para jush, se ministrit jashtëm ju ankua konsulli i Shqipërisë në Liban, sepse ka kërcënuar bestiksula me jetë, me mesazh. Po pse? Sepse gjeti investitor për rafinerinë e naftës. Kryeministri Rama u ndihmua nga kryetari i kuvendit Meta për të ruajtur qetësinë në sallë nga ndërhyrjet e deputetëve opozitar gjatë fjalës së tij. Kryetari ka mundësi të pushojë këta që flasin. Ju lutem zoti Dogjan, zoti Noka, mos bëjmë zhurmë. Për herë të parë, kreu i qeverisë adresoi publikisht largimin e biznesmenit amerikano-libanez pas dhunës së pësuar, duke bërë me dije edhe faktin se e kishte takuar dhe zgjidhur problemin e tij, deri kur një gjyqtare dha një vendim abuziv. E vërteta është që ai sipërmarrës që u largua ka ardhur në zyrën time. Qeveria jon ja ka zgjidhur një të gjitha problemet
pa pritur e pa kujtuar, del dhe jep dajak një gjukace e cila kthen në mënyrën më abuzive dhe të pa imagjinueshme pron brënda zonës investimit. Edhe njëherë Rama i lexoi opozitës raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit për drogën në Shqipëri. Departamenti Amerikan i Shtetit është një nga mekanizmat më të fuqishëm brënda Aleancës Euroatlantike. Në vitin 2014, në vitin 2015, në raportet veta, flet për rezultate mbreslënëse. Surprizon deputeti socialist Artan Gaci, i cili me fjalimin e tij në parlament ka renditur qeverinë e mazhorancës, të cilës i përket, në mesin e qeverive më të paafta në këto 25 vite për të thithur investimet e huaj. Gaci ka qenë mjaft kritik me punën e qeverisë dhe ministrave të veçantë kur ka ironizuar me lajmin e shpëtimit të një koteleje, ndërsa ka quajtur akt terrorist largimin e biznesmenit libanez 2 ditë më parë. Gaci kritikoi administratën që sipas tij duhet heq dorë nga qëllimi i vetëm që kanë për të marrë pjesën e tyre në çdo investim. Gaci ishte kritik edhe me ligjin për mbetjet, kur tha se shumica po merr kosto të panevojshme politike. Në Shqipëri zbulohet një aeroport droge, shpëtohet një kotele, ikën një biznesmen me barel, ikën një biznesmen me barel dhe vjen në parlament amendimi për ligjin e plerave. Këto vetëm këtë javë. Investitori që la Shqipërinë me barrel ishte një pamje e dhimbshme, ndërsa ngjarja që e detyroi të largohej për mua është një terrorizëm i pastër. Terrorizëm ndaj çdo sipërmarrësi vendas apo të huaj, akoma më keq ato të huaj. Terrorizëm ndaj të ardhmes, jo vetëm të turizmit, por edhe të Shqipërisë. Prej 25 vjetësh vazhdon e përsëritet e njëjta histori. Biznesmen që guxojnë, provojnë dhe pothuajse gjithmonë dështojnë. Kështu ndodhi me Kakoman, që na çoi 10 vjet pas në turizëm, kështu ndodhi këtë javë që na çoi edhe 10 vjet tjera pas. Duhet mbaroj kufiri i Shqipërisë që të fillojnë rezortet e investimet, qoftë në jug, në Greqi apo në veri në Malzi. Qeveri më të paafta se që kemi pasur në këto 25 vjet nuk ka asnjë vend në Europë. Dhe rezultati dhe pa afta për të requr investime potencial, sidomos në turizëm, dhe rezultatin e shofim gjithë. Besoj fort se kemi gjithë një rol për të luajtur. Duhet të gjithë të ndryshojmë, që nga qytetari thjesht, çdo deputet këtu në sallë, e aq më shumë ministrat. Nuk ka për të bërë në njerë këj vënd, përveç se me kontributin e si përmarsve vëndas apo të huaj. Duhet të heqim dorë nga smira kolektive, duhet pastrojmë skorjet e mentalitetit barazist komunist ndaj investitorëve që vazhdon të jetojë edhe këtu në këtë sallë. Duhet çlirojmë administratën nga qëllimi primar që kanë për futjen në pjesë të çdo investimi që tenton të bëhet në Shqipëri. Dhe më të rëndë, këtë e kam kryesisht për PD-n dhe për Sali Berishën. Duhet ashpërsuar dënimi dhe të konsiderohet kriminale gjua që përdoret për të linçuar bizneset, duke shpifur me qëllimin e vetëm dështimin e çdo lloj iniciative private apo partneriteti publik. Në një vit në Shqipëri shteti investon mesatarisht 500 milion euro dhe investitorët privat 3 miliardë gjysmë. Pa stimuluar këtë sektorin privat, sa do të rritet shteti me 1% apo 2%, është e pamundur që këtë vend të ndihet ndryshimi. Prandaj unë besoj me forcë që kjo historia e nxitjes dhe mbrojtjes investimeve vendase apo të huaja duhet kthehet në prioritet kombëtar dhe duhet trajtuar me rrethësi, jo vetëm për të papërgjeshmit, apo më keq, hajdutët administratës, por e përsëris duhet konsideruar kriminale dhe përpjeket edhe ato verbale për të intimiduar e të kurajuar çdo lloj iniciative në sektorin privat. Sot po kalojmë amendimin për ligjin e plerave. Është një qasje e rrallë për mendimin tim se si deputetët, komisioni parlamentar, kuvendi e qeveria, vijen në lëvizje të ndërgjeshëm për koston e pa merituar politike, por të vetëdijshëm për nevojën për të mbështetur e garantuar dhe siguruar vazhdimësi të një sektori specifik si industria e riciklimit.
Shoqata e investitorëve të huaj ka dënuar sulmin që u bë biznesmenit amerikano-libanez Fahad Dimitri disa javë më parë, duke e detyruar atë të rriqet nga të gjitha investimet në Shqipëri. Në një reagim për mediat, FIA e konsideron këtë ngjarje një rast i izoluar dhe vlerëson reagimin në kohë të forcave zbatuese të ligjit. Por pavarësisht kësaj, shoqata e investitorëve të huaj bën thirrje institucioneve shtetërore të marrin masat më të forta të mundshme ndaj këtyre ngjarjeve të rënda, të cilat i konsideron armiqtë të përbashkët. Duke marshkas nga kjo ngjarje, shoqata e investitorëve të huaj sjellë vëmendje rëndësinë e miratimit të reformës në drejtësi dhe fillimin e zbatimit të saj. Si përfaqësuese e bizneseve të huaja, FIA tregohet e gatshme për të bashkëpunuar me të gjithë komponentët e shoqërisë civile dhe me institucionet e shtetit për të shmangur që ngjarje të tilla të ndodhin përsëri në të ardhmen. Sulmi i bërë ndaj biznesmenit libanez Fahad Dimitri ka detyruar kompaninë që ai përfaqësonte të rriqej nga investimi prej 450 milion dollarësh i parashikuar në gjirin e lalësit. Të gjithë bizneset, biznesmenët dhe bizneset që eksportojnë apo importojnë në mallra me Italinë duke nisur nga dita e sotme, nuk do të paguajnë më taksën për kamion që varionte nga 150 deri 200 euro. Letësira vjen pas hyrjes në fuqi të dekretit për heqjen e taksës fikse të qarkullimit me Italinë që do të ndihmojë buxhetin e sipërmarrësve shqiptar, veçanërisht atyre fason. Pas afro 30 vitesh dhe një kalvari të gjatë diplomatik me Italinë fqinje, është hequr më në fund taksa fikse e qarkullimit me këtë vend, e cila varionte nga 150 deri në 200 euro për kamion. Ministri i Financave Arben Ahmetaj deklaroi se taksa e trashëguar që prej vitit 88 sillte një përfitim për buxhetin e Italisë deri në 15 milion euro në vit. Dhe ishte një kosto afërsisht nga 12 deri në 15 milion euro. Dhe përpjekja e qeverisë shqiptare bëri të mundur heqjen e kësaj takse dhe ato 15 milion euro nuk do të shkojnë më që nga sot në buxhetin italian, por do të shkojnë në llogaritë e sipërmarrjes shqiptare që mund të përkthehet në investime më shumë, në zgjerim produkti apo eksporti. Fasonet janë edhe sektori që do të përfitojnë më shumë nga heqja e kësaj takse për shkak të nivelit më të lartë të shkëmbimeve tregtare. Sektori fasonit do të jetë edhe për shkak të natyrës së transportit, se kanë shumë, le të themi, kamion. Është sektori që do të përfitojë drejt për së drejti dhe më shumë nga të gjithë sektorët e tjerë. Sipas ministrit të sapo emëruar të transporteve Sokol Dervishaj, ky vendim është i rëndësishëm pasi jep frymarrje rritjes së shkëmbimeve tregtare mes dy vendeve tona. Italia është një prej partnerëve tan kryesor në shkëmbime tregtare dhe zë një volum prej 123.7 milion lekësh në eksport dhe 164.9 milion lekësh në importe. Policia e Durrësit të zbulon një punishte të përpunimit të kanabis sativa vetëm 3 km larg vendit ku rëzua avioni italian një javë më parë dhe sekuestron 300 kg drog. Një banesë në pronësi të Besmir Agasit, i shpallur tashmë në kërkim, ishte përshtatur si vendi ku pastrohej, thahej dhe magazinohej lënda narkotike për të bërë gati më pas për të hedhur në treg. Në punishte rezultoi se ishin punësuar 13 shtetas që transportoheshin aty çdo ditë dhe pagueshin me 2000 lekë të reja në ditë. Një punishte për punimit të kanabisit është zbuluar nga policia e Durrësit në një fshat të Ishmit, vetëm 3 km larg nga vendi ku gjet një javë më parë avioni italian tip Piper. Punishtja ku kryeshin procese që nga pastrimi deri te presimi i kanabisit ishte përshtatur në një banesë e cila rezultonte jetë në pronësi të shtetasit Besmir Agasi, që tashmë është shpallur në kërkim. Në vendin e ngjarjes policia gjeti vetëm 300 kg kanabis, si edhe sekuestroi furgonin që transportonte punonjësit dhe një mjet tjetër në pronësi të një tjetër shtetasi. 13 punonjësit që shkonin aty çdo ditë kundrejt pagesës prej 2000 lekësh janë duke u marrë në pyetje, ndërsa po procedohet drejtuesi i furgonit. Policia nuk e ka thënë zyrtarisht, por dyshimi i parë është se kjo punishte kishte lidhje me trafikun e drogës që nisej apo do nisej nga pista improvizuar dhe ku një javë më parë rrëzua avioni pilotit italian Guido Andrea Guidi. E pozicionuar në një faqe kodre distancuar nga ndërtesat e fshatit, objekti ishte përzgjedhur për të bërë pastrimin, tharjen dhe makazinimin e bimës narkotike. Punëtorët mësohet se vinin çdo ditë nga zonat përreth, kryesisht nga Sukthi dhe Ishmi, për të bërë procesin e përgatitjes për treg shitje të kanabisit. Megjithatë, policia po hetohet për të gjetur nëse punishtja e zbuluar në këtë zonë ka lidhje të drejtpërdrejtë ose jo me avionin e rrëzuar disa ditë më parë. Admir Tafili vendos të thyë heshtjen, i dënuar i përjetshëm por edhe akuzuar si drejtues i një bande për 13 persona që kryen të vrasje me pagesë. Tafili u përball në sallën e gjyqit me të penduarin Kristi Pine. Tafili mohoi se i kishte porositur Pinen për ndonjë vrasje, ndërsa tha se vetëm i kishte kërkuar të mbronte familjen e tij.
I akuzuari si kreu organizatës kriminale të vrasësve me pagesë Admir Tafili është paraqitur për herë të parë në procesin që po zhvillohet prej disa muajsh ndaj tij në gjykatën e krimeve të rënda. Ai ka mohuar se është i përfshirë në vrasjet e kryera nga Kristi Pine, si dhe ka akuzuar këtë të fundit për mashtrim. Tafili deklaroi në gjykatë se Kristi Pine e kishte njohur në burgun e Bradasheshit dhe nuk e kishte urdhëruar të kryente ndonjë vrasje. Kur Pine doli, unë i kërkova që sa herë të vinte për të më takuar të më sillte 2 ose 3 celular, të cilët unë i shisja me 400 euro për të burgosurit dhe Pine si jepja 100 euro, ka thënë Tafili. Më teja i ka deklaruar se Pine i kishte treguar për një hasmëri të familjes së tij, ku Brahimane i kishte vrarë Dajan dhe ky donte ta hakmerrë. I kam kërkuar të më sillte edhe kokainë në burg, ndërsa për shumë kohë deri në ditën e arrestimit Pine ka punuar për mua, duke ruajtur familjen time, gruan dhe 3 fëmijë dhe këtë punë ka bërë deri ditën që u arrestua, tha Tafili. Por kjo deklaratë e Tafilit është kundërshtuar nga Kristi Pine, i cili tha para trupit gjykuar se gjithçka që ka treguar për mënyrën se si jepeshin urdhrat e vrasjeve nga burgu janë të vërteta. Mes dy të pandehurve si anëtar të grupit kriminal të vrasjeve me pagesë, nuk munguan replikat as në sallën e gjyqit. Grupi drejtuar nga Tafili u prangos më 15 janar 2015. Ata akuzohen për një sër krimesh, mes tyre për 4 vrasje, 5 plagosje si dhe vendosje tretolje e gjopvënje. Letra Alexit, një fëmijë 6 vjeçar nga Shqipëria që jeton në New York, drejtuar presidentit amerikan Barack Obama, po bën xhiron e botës duke shndëruar vogulushin në një hero ndërkombëtar. Alex Myteberi ka bërë atë që askush nuk ka guxuar deri tani. Ka kërkuar ndihmën e kreut të shtëpisë së bardhë që familja e tij ta adoptoi 5 vjeçarin sirian Omran, fotoja e të cilit u bë ikonë luftës së përgjakshme në Siri. Letra prekse u lexua nga presidenti Obama gjatë samitit të Kombeve të Bashkuara mbi krizën e refugjatëve. Ky është Alex Myteberi, 6 vjeçari shqiptar që jeton në New York, i cili frumëzoi botën me letrën që i dërgoi presidentit amerikan Barack Obama. Alex i kërkon kreu të shtëpisë së bardhë, i sill në shtëpi 5 vjeçarin sirian Omran, imazhet e të cilit mbuluar me gjak dhe i traumatizuar tronditën gjithë botën dhe shkaktua një val të fortë reagimesh mbi pasojat e luftës në Siri. Kjo është familja e Alexit shqiptar, nëna e tij Val dhe motra Catherine, të cilët ne i zbuluam në rrjetin social Facebook. Nëna e tij ka postuar në llogarinë e saj dhe videon që po bën xhiron e botës së djalit të saj, që bëri krenar jo vetëm atë, por edhe të gjithë shqiptarët me fjalët prekse dhe humaniste. Shumë të afërm kanë komentuar videon dhe përgëzuar familjen për talentin dhe gjuhën e ngrohtë të djalit të tyre. Në letrën dërguar liderit Obama, 6 vjeçari thotë se do ta trajtojë Omran si vëllain e tij dhe bashkë me motrën Catherine do të luajnë bashkë, do të japin atij lodrat e tyre dhe do ta trajtojnë me shumë dashuri. Dear President Obama, remember the boy who was picked up by the ambulance in Syria? I dashur President Obama, a ju kujtohet djali që u shpëtua me autoambulancë në Siri, a mundeni ju lutem të shkoni ta merrni e ta sjellni në shtëpinë time? Do ta presim me flamuj, lule dhe tollumbace, do t'i japim një familje dhe do ta trajtojmë si vëllain ton. Presidenti Obama lexoi letrën e Alex në samitin e Kombeve të Bashkuara mbi krizën e refugjatëve. Ai tha se letra i vinte nga një fëmijë i cili nuk ka mësuar të jetë cinik, dyshues apo i friksuar nga njerëz të tjerë, pavarësisht prej ngavinj, si duken apo si luten. Obama ka nxitur kombet të bëjnë më shumë për të ndihmuar refugjatët e krizës siriane. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ka tërhequr sërish vëmendje me deklaratat e tij duke propozuar grumbullimin dhe dërgimin e emigranteve në një ishull të çfarëdoshëm, por jashtë Bashkimit Evropian. Ai u shpreh se kjo do të ishte zgjidhja e dur për të menaxhuar krizën e azil kërkuesve. Orban tha gjithashtu se për ngritjen e infrastrukturës mund të kontribuojnë bashkërisht vendet e Bashkimit Evropian. Mblidhin e emigrantët dhe dërgojni në një ishull. Është ky propozimi më i fundit i kryeministrit të Hungarisë Viktor Orban, i cili është i njohur për kundërshtimet e tij sa i përket politikave të dyerve të hapura për refugjatët. Kreu i ekzekutivit hungarez u shpreh se kjo është një ide mjaft e mirë për ta zgjidhur këtë çështje. Orban tha gjithashtu se shpenzimet financiare për ndërtimin e kampeve në një ishull të çfarëdoshëm mund të paguhen në mënyrë proporcionale me kontributin e vendeve anëtare të BE-s.
Az igazi mérkőzés még előttünk áll. Të gjitha migrantët që kanë hyrë në Europë duhet të mblidhen dhe të dërgohen diku tjetër. Duhet të ngrit një kamp të madhe refugjatësh, por jashtë BE-s me siguri të lartë si dhe me financim nga Unioni. Kjo infrastrukturë mund të ngrihet kudo, ndoshta në një ishull ose në Afrikën Veriore. Nga aty çdo emigrant do të jepet edhe drejta për të kërkuar azil. Hungaria si dhe një sër vendesh të tjera në Europën Qendrore i kanë kundërshtuar ashpër politikat e dyerve të hapura për emigrantët që janë mbështetur kryesisht nga kancelaria gjermane Angela Merkel, si dhe nga presidenti francez François Hollande. Qeveria e Budapestit ka deklaruar se nuk do t'i pranoj të ashtequajturat kuotat e emigrantëve, një politikë kjo që ka për synim rishpërndarjen e 180.000 emigrantëve nga Greqia e Italia drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Për këtë çështje vendi do të mbajë edhe një referendum që do të zhvillohet më datë 2 tetor. Dy kandidatët për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të përballen sonte në mbrëmjen e debatin e parë televiziv. Debati që do të zgjasë 90 minuta vjen në një kohë kur Clinton ka humbur disa pikë ndaj miliarderit bazuar në sondazhet e fundit. Dy rivalet që garojnë për presidencën amerikane, Demokratia Hillary Clinton dhe Republikani Donald Trump, do të mbajnë sot në mbrëmjen në orën 21 në orën lokale ose 3 mëngjesit në orën tonë debatin e tyre të parë, i cili pritet të jetë shumë i rëndësishëm për zgjedhjet e nëntorit. Pas shumë aludimeve mbi shëndetin dhe aftësinë nëse do ta përballojë presidencën amerikane, Clinton është nën presion për një performancë të fortë kundër Republikanit, kurse Trump ka nevojë të tregojë kredibilitet për të bindur skeptikët se mund të jetë një lider i mirë. Debati i parë nga tre gjithse që do të mbahet në ambientet e Universitetit Hofstra në Hempstead në New York dhe që do të zgjasë 90 minuta, vjen në momentin kur Clinton ka humbur disa pikë ndaj miliarderit bazuar në sondazhet e fundit. Historia ka treguar se një debat i vetëm i pasuksesshëm mund të ndryshojë trajektorin e një gare presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas një sondazhi të kryer nga Ipsos në bashkëpunim me Reuters, rreth 20% e elektoratit është i pavendosur, ose siç e njohim ndryshe gri, një shifër e lartë krahasuar me zgjedhjet e shkuara 4 vjet më parë, të cilat shënonin vetëm 12%. Sipas analistëve, gjatë debatit Clinton do të përpiqet të shfrytëzoj dobësitë e Trump dhe të theksoj pikat e saj të forta. Debati do të jetë mundësia më e mirë për të dy kandidatët, të cilët do t'ju përgjigjen të gjitha pyetjeve në lidhje me platformat e tyre për amerikanët. Edhe gjuha e trupit e kandidatëve do shqyrtohet nga afër, ashtu siç është bërë edhe me zgjedhjet e kaluara. Korrupsioni ka duart e gjata në Shqipëri dhe denoncimet në media janë të pakta si rezultati i problemeve që kalon vetë media me lirinë e saj dhe presionet nga politika dhe krimi. Sipas studimit të Fondacionit Konrad Adenauer, të kryer me 100 gazetarë dhe mbi 1000 qytetarë, institucionet me nivelin më të ulët të besimit janë parlamenti, partitë politike dhe gjykatat. Gazetarët që ndryshe konsiderojnë si qenë roje të pushtetit, deklarojnë të pamotivuar për të denoncuar rastet e korrupsionit në media, edhe pse qytetarët kanë një pritshmëri të lartë ndaj tyre. Nga një studim i Fondacionit Gjerman Konrad Adenauer në 100 gazetarë dhe 1080 qytetarë, rezulton se perceptimi qytetar dhe gazetaresk është thuajse në të njëjtën linjë, kur pohojnë se institucionet me nivel më të ulët besimi në luftën kundër korrupsionit janë gjykatat, partitë politike dhe parlamenti. Por vlerësimi për policinë e shtetit është më i lartë se institucionet e tjera. Lidhur me besimin tek institucionet, në luftën që ato bëjnë kundër korrupsionit, më të besueshëm janë mediat dhe vetë qytetarët. Nëse krahasojmë institucionet qendrore, policia e shtetit duket se ka një lloj shkëputje të lehtë në raport me institucionet e tjera, ku duket se ka më shumë besim nga ana e qytetarëve, krahasuar me prokurorinë, gjykatat apo parlamentin apo vetë qeverinë. 67% e të anketuarve mendojnë se qeveria reagon pak ose shumë pak për denoncimin e korrupsionit në media. I befasuar nga gjetjet e këtij studimi, kreu i kontrollit të lartë të shtetit e konsideroi të tupshëm realitetin. Rezultatet e sondazhit tuaj ishin shokuese, ishin drithruese, janë rezultate që na bëjnë të ndihemi me turp. Nga studimi rezulton se mediat shqiptare hasin vështirësi nga politika, krimi dhe pronarët në raportimin e korrupsionit. Dhe para presioni politik që ushtrohet përmes qoftë përmes institucioneve politike, qoftë përmes administratës shtetërore, qoftë përmes grupeve kriminale dhe shpesh herë edhe përmes pronarëve të mediave. E dyta, mungesa e zbatimit të ligjit për informimin publik. Pra gazetarët kanë pothuajse të pamundur që të marrin informacion. Kreu i Fondacionit Gjerman, Konrad Adenauer, pohoi se studimi rendit Shqipërinë në 10 vendet me lirinë më të ulët të medias në Europë.
2015 haben wir Për fat të keq, ky studim rendit Shqipërinë në një nga 10 vendet me lirinë më të ulët të medias në Europë. Kreu i departamentit të gazetarisë Mark Marku sugjeron disa zgjidhje për daljen nga fatalizmi i mosluftimit të korrupsionit, duke filluar me iniciativa të pavarura mediatike, kur ajo për të dalë si gazetar i lirë ose t'i drejtohen portaleve online që shihen si fole për gazetarët. As masat e marra dhe as patrullimi me tre turne e një efektivi policie nuk po e shmangin dhunën në shkolla. Plagosja e ndodhur dy ditë më parë jashtë oborit të shkollës Çajupi në Tiranë, sipas drejtorisë arsimore, nuk është përgjegjësi as së shkollës dhe as së policisë. Rasti në fjalë ka ndodhur pavarësisht se shkolla pretendon të ketë më shumë siguri me vendosjen e kamerave. Pavarësisht masave të marra, siguria në shkolla është vënë sërish në pikpyetje, sidomos me ngjarjen e fundit të ndodhur në shkollën Çajupi, e cila edhe pse ndodhi jashtë saj, ngarkon me përgjegjësi shkollat, por edhe policinë e shtetit, e cila është ngarkuar të jetë e pranishme jashtë ambienteve të shkollave në tre momente të ndryshme. Drejtoresha e drejtorisë arsimore të Tiranës e pyetur për Ora News, tha se pavarësisht plagosjes së 17 vjeçarit jashtë shkollës Çajupi dy ditë më parë, plani masave është ende në fuqi dhe se shkolla është e pajisur edhe me kamera sigurie. Shkollat si institucion janë tërësisht të sigurt. Policia është prezente në shkolla, në mëngjes me patrullimin e mëngjesit, kur nxënësit hyjnë, në orën e pushimit, sepse mos harrojmë që gjithë kohës këto lloj fenomenesh negative midis nxënësve ndodhin kur ata janë në kontakt me njëri tjetrin dhe nuk ndodhin brenda orës së mësimit kur ata janë të fokusuar në procesin mësimor. Pra, gjatë orës së pushimit, po ashtu edhe pasi mbaron procesi mësimor. Rasti konkret sipas drejtoreshës ka pasur si nxitje debati në rrjetet sociale dhe se goditja është bërë me një mjet rrethanor. Incidenti është bërë me një copë xhami, e gjetur në koshin e mbeturinave afër shkollës. Në gjimnazet sigurisht, por edhe në shkollat nëntëvjeçare ne kemi pajisur me kamera vëzhgimi. Në këtë rast u pa konflikti dhe u ndërhy, po ta shikoni edhe nga videot marra nga amator, ndërhyra e parë ka qenë nga mësues të shkollës, të cilët e kanë vënë re nga kamerat, kanë dalë jashtë, po të shikoni keni zonja përpara se të bardh, që i vinë ndihmë me njëherë nxënësit të tyre. Raste të ngjashme kanë ndodhur jo vetëm në kryeqytet, por edhe në shkollat e rrethëve, ku duket që jo vetëm plani i masave mund të ketë ndikim parandalues. Dy ditë më parë, një 17 vjeçar u plagos me mjete të forta në këmb nga bashkëmoshatari i tij. Jeta e tij u shpëtua falje ndërhyrje të specializuar në spitalin e traumës. Në ditën ndërkombëtare pa makina, 10 aktivistë pedaluan me biçikleta, një gest simbolik për të ruajtur mjedisin, ndërkohë që pjesa më e madhe e qytetarëve nuk ju ndan as sot timonit dhe trafikut. Pas udhëtimit me biçikletë, kryebashkiaku Belia i bëri me dije të dhënat e Agjencisë Kombëtare të Mjedisit që flasin për rënje të nivelit të ndotjes në qytet me 15%. Por pavarësisht ditës simbolike, Tirana shënoi lëvizje normale me automjete. Pedalim për të inkurajuar qytetarët të përdorin biçikletën. Ishte mesazhi që përcollën 10 të rinj në ditën pa makina. Nismës ambientaliste ju bashkuaj dhe kryebashkiaku Veliaj, i cili ndau me qytetarët të dhënat e fundit të Agjencisë Kombëtare të Mjedisit për reduktimin e ndotjes në qytet. Lajmi i parë na erdhi dije nga Agjencia Kombëtare e Mjedisit, e cila në të gjithë qytetet e Shqipërisë ka parë një përkeqësim situatës së ajrit përveç së Tiranës, ku ajri është përmirësuar me 15%. Matet që janë bërë në pikat fikse ku bëhen çdo vit, si në stacionet e përhershme, ashtu dhe në stacionet mobile, tregojnë që trendi në Tiranë është në rënje dhe 15% ajër më i pastër do të thotë që po të vazhdojmë kështu çdo vit, ne për një periudhë 5-6 vite mund të kemi një ajër 100% më të pastër se ai që patëm kur ne filluam këtë iniciativë vjet. Bashkia e Tiranës inkurajon lëvizje me bicikleta, duke garantuar se do të investojë në shtimin e 1000 bicikletave të aksesueshme nga qytetarët pranë qendrës së qytetit. Pavarësisht nismave dhe përpjekjeve sensibilizuese në ditën simbolike si kjo, qytetarët vijuan përdorimin e masë të automjeteve. 10 nxënës pedaluan në sot në rrugët e Shkodrës në ditën pa makina. Edhe pse Shkodra ka numrin më të madh të përdoruesve të bicikletave, qytetarët ankohen se udhëtimi me të po bëhet stresues, pasi korsitë e posaçme po zaptohen nga automjetet. 22 shtatori, i njohur si dita pa makina, ka rikthyer në qytetin e Shkodrës apelin për të mbajtur pastër mjedisin duke promovuar përdorimin e mjeteve alternative. Këtë vit, mesazhi për zgjedhur është lëvizje zgjuar ekonomie fort dhe nën këtë moto pedaluan në rrugët e qytetit nxënësit e shkollave të mesme dhe nëntëvjeçare. Shkodra mbetet qyteti biçikletave dhe çdo investim i kryer ka shkuar në shërbim të rritjes së aksesit për këto mjete, tha kryebashkiaki Ademi. Në rrjetin e brendshëm të infrastrukturës rrugore urbane, gjatë viteve ne kemi parë ndryshime thelbësore në drejtim të rikonstruksionit të rrugëve,
ruajtjes dhe rekonstruksionit të bulevardeve të qytetit, shtimit të zonave këmbësore, pedalimit me bicikleta. Por, vetë përdoruesit e bicikletës, thonë se ecja në rrugët e Shkodrës është kthyer në stres, pasi kursit e posaçme zaptohen nga automjetet. Automjetet, sigurisht për Shkodrën, sidomos që është qyteti i bicikletave, janë një pengesë dhe kishte dashur që të paktën të shtohen kursit për bicikleta dhe infrastruktura të mundson të këtë gjë që ne lëvizim më lirshëm. Hapësirat nuk janë mjaftueshme me lëviz me bicikletë, sepse bicikleta ka më shumë se makina. Është shpejtësia e makinave dhe domethënë është edhe bëhet shumë kaotike, domethënë sepse gjithmonë më shumë shtohen makinat edhe Shkodër nifet si qyteti i bicikletave, prandaj duhet sa më shumë bicikleta edhe më pas më shumë hapësira për ta. Pavarësisht sensibilizimit, qytetarët vijojnë si çdo ditë lëvizjen me automjetet e tyre. Partizani kërkon Tiranës që tifozët e saj të mos udhëtojnë drejt Elbasanit nga rruga e tunelit, por nga aksi Durrës-Rogozhin, por Tirana refuzon. Tashmë në këtë mos dakordëzim pritet të vendosë policia. Frika e konfrontimeve të ndryshme fizike ka bërë që të zgjidhen dy akse se ku do të kalojnë tifozët për ndeshjen vitrinë të kampionatit. Partizani kërkon Tiranës që tifozët e saj të mos udhëtojnë drejt Elbasanit nga rruga e tunelit, por nga aksi Durrës-Rogozhin, por Tirana refuzon. Tashmë në këtë mos dakordësim pritet vendos policia. Frika e konfrontimeve të ndryshme fizike mes tifozërive ka bërë që të zgjidhen dy akse se ku do të kalojnë tifozët për ndeshjen vitrinë të kampionatit. Nga ana tjetër, Elbasani pritet të jetë në shtet rrethim ditën e diel. Burime pranë forcave trendit theksojnë se masat do të jenë të ngjashme si në ndeshjet që luan kombëtarja. Ky takim për vetë policinë është një sfidë më vete për sa i përket garancisë së rendit. Të angazhuar do të jenë jo vetëm policë të forcave të qarkut të Elbasanit, por edhe ato speciale që do të nga krye qyteti. Një gjë është e sigurt, që dhe autobuzët nga Tirana drejt Elbasanit do të jenë shoqëruara nga blut, ndërsa parkimi dhe kalimi do të jetë i ndaluar në një perimetër të caktuar për rrethim pjantit ku do të luhet kjo super sfidë. Megjithë kontrollet edhe këtë herë do të jenë të imtësishme, ndërsa një moli sendesh do të jenë të ndaluara, duke filluar nga çelçat, bidonët e ujit, monedhat apo sendet e tjera metalike për fshirë dhe çadrat. Ky është vetëm plani paraprak i diskutuar, ndërsa në vijim do të jenë forcat e rendit që do të zyrtarizojnë masat përkatëse. Tashmë pritet vendoset vetëm se nga do të kalojnë në vajtje dhe në kthim tifozërit përkatëse. Sezoni i ri artistik në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit nuk do të hapet me një premier. Drejtori Areza Naçela tha se shkak për këtë është mungesa një kalendari të përgatitur. Por çeljen e sezonit është zgjedhur një nga shfaqjet më të suksesshme të sezonit të shkuar, Carmina Burana. Do t'i prezantojmë me radhë. Sezoni i ri artistik në Teatrin Kombëtar të Operas dhe Baletit do të nisë me baletin Carmina Burana të koreografit hungarez Juri Vamosh, i konsideruar si një nga 10 shfaqjet më të mira të sezonit të shkuar. Mungesën e një premiere, drejtoresha Areza Naçela argumenton me faktin se nuk ishte një kalendar të hartuar. Kjo që ne bëm është një guxim shumë i madh. Në asnjë teatr nuk ndodh që të filloj puna për një sezon kur fillon sezoni. Po bëjmë jo maksimumin, po nëse ka në një fjalë tjetër që kalon për te kësaj maksimum, sepse një teatr duhet ta programoj kalendarin minimalisht 6 muaj përpara. Për shkak të projektit të rekonstruksionit të teatrit, Çela shpjegon se shfaqjet prej janari do të jepen edhe në qytetet të tjera të vendit. Kthimi i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit në Teatr Kozmopolit përbën një sfidë në vetvete për drejtorin e sapo emëruar. Si pasoj e rekonstruksionit, ne do të jemi tashmë duke filluar nga janari e tutje në shfaqje në turne. 50% i instaluar në skenën e teatrit dhe 50% ose ndoshta 40% në skenat të tjera që ka Shqipëria. Ne të realizojmë këtë gjë, këtë ambicje kaq të madhe, sigurisht që ne duhet të ngrejmë në maksimum cilësinë tonë artistike. Ne duhet të rrisim sferën e tematikës së kalendarit ton artistik. Duhet të rrisim edhe sferën e repertorit ton. Baleti Carmina Burana do të vihet në skenë të premten dhe të shtunën në orën 19:00. Do të shkojmë në këtë moment drejt për drejt në parlament ku ende vijon diskutimi për ligjin e mbetjes. Një jug nga lindja në Perëndim. Duhet vullnet politik për të ndaluar këtë drogë që ka pushtuar çdo fshat të Shqipërisë. Nuk bëjnë punë kamrat që ju kërkoni të vendosni për të përgjuar Sajmit Ajiri. Se edhe pak to kamra, Sajmiri përgjon mjaft, duke filluar nga Ilir Meta e duke përfunduar me qenë Ulësiu, këtu drejt e Ulësiu. Duhet vullnet politik
për të parë këtë realitet, se vetëm ditë e fundit ka ndodhur vrasje për konfliktet që posjell droga, mbjellja e parcelave me ashash në gjithë vendin. Jeni duke futur vendin në një vorbul konfliktesh e asmërish mes shqiptarve. 6 viktima ka këto muajt e fundit për shkak të drogës. 10 ditë më parë ndodhi vrasje në Dukagjin. Në Tepelen, në Korç, në Vlor, kanë humbur jetën këtë muaj nga rivaliteti e përplasjat për zonat të influencës për shkak të drogës. Dhuna është shtuar dhe agresiviteti i bandave tuaja, i kartelit të drogës, është në shkallën maksimale. Shkon deri aty sa fshatarët nuk guxojnë shkelin në parcela, pyje livade, sepse rrezikojnë jetën nga bandat armatosura që ruajnë parcelat e drogës. Duhet vullnet politik për të parë realitetin, për të mbikëqyrur e ndalur krimin. Duhet vullnet politik për të ndalur skafin me 1 tonë drogë. Ekzistojnë kamera në porte, mund vini edhe të tjera, por nëse droga është e lidhur me pushtetin, nëse bandat janë kushri, nipa, klient, atëherë asgjë nga këta nuk do të bëj punë. Ju jeni dëshmitar se si u rra në mes ditës një investitori huaj. Do ta shpëtonin vallë kamerat investitorin amerikano-libanez nga rraja që detyroi të braktisë Shqipërinë? I ikën vendit ton 450 milion dollar investime dhe 1200 vende pune. Kjo ndodhi në mes ditës dhe ju kishit informacion se biznesmeni ishte kërcënuar. Çfarë bët ju? E latë të rrije dhe e latë të ikte. Që kjo ngjarje mos të ndodhte, duhet përgjegjshmëri dhe vullnet politik. Por ju nuk e keni as njërën dhe as tjetërën. Vullneti juaj është për t'ju garantuar siguri vetëm bandave dhe trafikantëve. Kryeministri akoma nuk u shprehur, pavarësisht se sot u shpreh në këtë edhe na tregoi një histori se si e kishte pritur, se si kishte i kishte mbaruar gjitha hallet të biznesmenit. Nuk u shpreh për këtë ngjarje të rëndë, që është një goditje për ekonominë tonë. Largimi i këtij investitori pas dhunimit brutal, mos mendoni që është një lajm i mirë. Shqipëria penalizohet jo vetëm për atë investim të munguar tashmë, por edhe për pasojat që do të sjellë kjo. Cili investitor do të ketë në plan të vinë në vendin tonë pas kësaj ngjarje? Cili investitor do të kërkojë të vijë këtu kur merr vesh se si u dërmuan mes të ditës në një aks kombëtar një biznesmen i huaj dhe kryeministri i vendit nuk tha asnjë fjalë vetme as ditën e ngjarjes, as ditën kur u larguaj nga Shqipëria? A do të ndalonin kamerat blerjen e votës, një prej dramave më të mëdha të shqiptarëve që ndodhi së fundi në Dibër? Unë them jo, se kjo kërkon një vullnet politik. Vullnet politik do të thotë mos shkosh në shtëpinë e njerëzve të blesh votën, do të thotë mos i kërcënosh me vendin e punës, do të thotë mos e vësh shefin e komisariatit shef të shtabit elektoral, do të thotë mos luash mendimin ekonomike të pamundurve. Të gjitha këto ju i bëtë në Dibër dhe unë jam dëshmitar si shumë kolegë të tjerë në këtë sallë. Ju sot krenoni me një dek kanabis që konfiskoni një studio televizive e me ca kotele që i shpëtoni në rrugë. Ky është bilanci juaj, ndërko që mediat raportojnë që personi më i kërkuar nga gjysma e vendeve të Europës, apo si që CNN-i e quan Escobar i Balkanit, Klebend Balili, shkon për dasëm një darkë në një hotel në Sarandë. Krenoni me një dekë e me dy kotele, ndërko që karteli drogës ka ndërtuar pistë në mes të Shqipërisë. Krenoni me një dekë ashashi dhe me dy kotele, kur keni braktisur qytetarët e keni lënë në fshirë të fatit. Krenoni me një dekë ashashi me dy kotele, kur mes Tiranës, për pak humi jetë një 7.000 vjeçar, nga dhuna, dhe pak më parë dish një ri nga plumbat e Kalashnikovit në Pogradec. Aksidentet janë shtuar dhe çdo ditë kemi nga një të vdekur në rrugë. Nga një anë shtohen vrasje, plagosjet, aksidentet, e nga ana tjetër shtohet skamja, varfëria, papunësia e mungesa shpresës. Nuk ka asnjë dyshim se ky është një realitet që ju e kërkoni. Shqipëria e varfër, shqiptarët varfër është realiteti që në fund funit edhe ju intereson.
sepse kështu së ndoni më kolaj, kështu rrisni i pushtetin e drogës dhe të trafikantëve, dhe kështu më në fund mendoni se do të ablini më letë karrigen për ditën e nesërme. Ju po e qoni vendin, qytetarë dhe shoqërinë në cep të ringut dhe po e godisni nga gjitha anët, por harroni, kjo shtypje gjithmonë e ka një kohë, nuk mund zgjas pafundësisht. Unë mendoj dhe besoj se populli do të dalë nga cepi i ringut. Ku ju e keni futur dhe unë them shumë shpejt do të dalë. Kam bindjen se nuk ka shoqëri që duron, ka të shumë padrejtësi, ka të shumë pushtet bandash. Gjithçka ka një fund dhe besoj se nuk do ju shpëtojnë as trafikantët dhe as kamrat e sigurisë që ju do t'i vendosni. Faleminderit. Faleminderit zoti Zeneli, këtu përfundojmë me diskutimet, kalojmë në shprehjen e grupeve. Zoti Flamur Noka në emër të grupit PD-s, përgatitet zoti Pierin Ndeu në emër të grupit PS-s. Terzi. Tashi, jo vetëm terzi qeverisë, por edhe terzi Shqipërisë, nëse. Faleminderit zoti drejtuesi i seancës. Në fakt, këtë periudhë seancat plenare janë bërë të tilla që nuk di nga t'ja nisësh e nga ta bitisësh. Skandali kap skandalin. Dhe ne përpiqemi her pas here edhe ti kapim me çështjet veçanta apo edhe ti përmbledhim. Ky ligj që na ka sjell ky zotria që thash s'është më tërësi thjesht i qeverisë, por është bërë tërësi i Shqipërisë. Normalisht në kushte normale do të ishte i nevojshëm për të mbështetur policinë në punën e saj. Por një polici e cila ishte më se normale për shtetin, e vet dhe për shtetin e saj. Por në kushtet që jemi ne, kjo nuk është bërë për këtë qëllim. Kjo është bërë thjesht me një motiv kryesor. Për të zhvilluar një temë. Vjojnë punimet në parlament me çështje të rëndit të ditës, ne këtu kemi përfunduar. Faleminderit që na ndoqët. Me gjitha të, është çështje që do të hajë debat edhe më vonë kjo. Ka një problem, sepse duhen 100 miliona euro, shifra e kamrave, vlerësimit e kamrave që do të instalohen në të gjitha ato institucione që parashikon ky ligj. Kapi.